Rritja e normave të interesit nuk i ndalon bizneset të marrin kredi, e cila në 10 muajt e këtij viti është rritur me mbi 8% krahasuar me vitin e kaluar. Të dhënat e fundit të Bankës së Shqipërisë tregojnë se kredia e re për ekonomi nga janari në tetor të këtij viti arriti në 246.6 miliard lek, duke u rritur me 18.9 miliard lek në raport me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Gjatë kësaj periudhe është regjistruar rritje e fortë e kredisë së miratuar për sektorin e tregtisë me shumicë dhe pakicë, më konkretisht nëse një vit më parë nga janari në tetor, huaja e dhënë për këtë fushë ishte 49.3 miliard lek, këtë vit kapi shifrën e 61.6 miliard lek, ndërsa është rritur me rreth 78% kredia e dhënë për sektorin e pasurive të paluajtshme. Në 10 muaj për këtë fushë janë miratuar 8 miliard lek kredi nga 1.7 miliard lek që u dhanë vjet. Kjo rritje e kredisë në këtë fushë lidhet direkt me interesin e lartë që ka si nga bizneset ashtu edhe individët për të investuar në tregun e real estate. Përmirësimi lehtë është regjistruar edhe tek sektori i bujqësisë, pasi janë dhënë 2.1 miliard lek hua nga 1.8 miliard lek që u miratuan vjet. Ndërsa sa i takon ndërtimit, industrisë nxjerrëse dhe sektorit të energjisë, që kanë peshë të lartë në vlerën e kredisë, këtë vit janë në rënje të lehtë krahasuar me vitin 2022.